Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë. Përse nuk duhet të pini ujtë oftot gjatë ushqimit? Hidratimi është një nga elementet thelbësore të një jetet të shëndechme. Gjdo dit, trupi ynë humbet 2-3 litra uj nga djersitja apo lëvizjet, madje edhe teksa sa marim frim. Këto funksione janë thelbësore për mbjetesën tonë, Ndaj duhet të kompensojmë humbin e lëngjeve. Ruajtja e balancës është e rëndësishme për të mos dehidratuar apo për të evituar overdozën e ujit në trup. Dehidratimi shkakton humbi energjie, rënje të humorit, tharje të lëkurës dhe tension të lartë. Një truri të pa i duhet më shumë sforcë për të funksionuar. Specialistët dhe më tani kanë thënë se duhet të konsumojmë 8 gota ujë në ditë por studimet e fundit të regojnë se kjo sasi vajt nga pesha jonë trupore dhe mjedisi ku jetojmë. Sasia që duhet të konsumojmë është 2.5 dhe i në 3.7 litrat në ditë për meshkujt dhe 2 dhe i në 2.7 për femrat. Uj fëtot ka një ndikim të shumë fisht në organizmin e njëriut. Studimet thonë se pyrja e uj të fëtot në formimin e sekrecioneve në rrugët e frimarjes dhe e pengon atë. Si pas ekspertove, pyrje e ujtë të fëtot nëzit edhe migrenën të këpersona që vruajnë prej saj. Në mjekësin populare kineze, besohet se pyrje e ujtë të fëtot gjatë një vaktit të ngrotë prish ekuilibrat në organizëm. Për më tepër, ujtë të fëtot nuk rekomandohet të pijet gjatë ushqyërjes, sepse nga delëson tretjen. Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tëmë.